Të nderuar shikues, ju përshëndes, do t'jemi së bashku në ditarin informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Jaho Cana do të drejtoj për 4 vite institucionin më të rëndësishëm akademik në jug të vendit, Universitetin e Qerem Çabej. Në një intervistë të dhënë për RTS Gjirokastra, rektori Cana ka folur për rrugëtimin dhe sfidat e këtij mandati 4 vjeçar. Viti i ri mësimor do të gjejë institucionet arsimore në Libohov me kushte bashkëkohore. Bashkia është drejt fundit të kësaj infrastrukture, ndërkohë që shpëndarja e teksteve shkollore po ecë me ritme të mira. Kështjella e Argjiros edhe këto ditë para shtatori po vizitohet nga një numër i lartë vizitorësh. Ky objekt i rëndësishëm i trashëgimisë kulturore në këto 8 mujor është vizituar nga 180.000 turistë. Në qytetin bregdetar të Sarandës, pranë ambienteve të galerisë së arteve, është çelur së fundmi ekspozita e piktorit Vasti Kaçi. Kjo ekspozitë përmban 40 vepra, ku secila prej tyre përfaqëson një copës të bregdetit të dikurshëm. Ju njohim tani më gjerësisht. Jaho Cana do të drejtoj për 4 vite institucionin më të rëndësishëm akademik në jug të vendit, Universitetin e Qerem Çabej. Në një intervistë të dhënë për RTS Gjirokastra, rektori Cana ka folur për rrugëtimin dhe sfidat e këtij mandati 4 vjeçar. Jemi në zyrën e rektorit të Universitetit të Gjirokastrës, zotit Jaho Cana. Do flasim me zotin Canaj përsa i përket gjithë rrugëtimit 4 vjeçar që nga sot zyrtarisht në këtë zyrë do të filloj. Zoti rektor, faleminderit që pranuat ftesën për të ndarë para ekranit të gjithë shqiptarve platformën tuaj 4 vjeçare. Dhe unë pikërisht këtu doja të ndalesha. Sot ju jeni zyrtarisht rektor i një prej institucioneve akademike më të rëndësishme në jug të vendit dhe që mban emrin e gjyqtarit të madh e Qerem Çabej. Pavarësisht që vini nga një përvoj shumë vjeçare duke qenë edhe zëvendës rektor. Por, cili do tjetë vendimi parë që rektori Canaj do të marri sot në këtë ditë zyrtare? Para dhe unë do t'ju falenderoja që më datë mundësin që në përmjet sinjalit të televizionit tuaj të shpre disa mendime, të japë disa ide dhe vizionin tim për drejtimin e Universitetit e Qerem Çabej të Gjirokastrës për 4 vitet e ardhshme. Natyrisht që pyetja jote është një pyetje të cilën natyrisht shumë e gjerë, natyrisht që vendimet e mia të para që do të firmos janë vendimet të cilat do të vinë në përshtatje dhe në përputhje me platformën time elektorale që u ballafaqova me stafin akademik të Universitetit. Në fund të edicionit informativ do të ndiqni intervistën e plotë të rektorit Cana që ka dhënë për RTS Gjirokastra. Kalojmë tani në një tjetër informacion. Zhvillimi ekonomik i Luginës së Vjosës nëpërmjet turizmit alternativ është studimi i realizuar nga një grup pedagogësh nga Universiteti i Gjirokastrës, i cili ka identifikuar mundësitë dhe sfidat me të cilat përballet kjo lugin për të arritur një zhvillim turistik të qëndrueshëm. Lugina e Vjosës është një perë natyrore dhe kulturore me potencial të jashtëzakonshëm për zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit. Një grup pedagogësh nga Universiteti i Gjirokastrës në bashkëpunim me Agjencinë Kombëtare të Kërkimit Shkencor, Teknologjisë dhe Inovacionit kanë realizuar studimin Zhvillimi ekonomik i Luginës së Vjosës nëpërmjet turizmit alternativ, i cili përfundoi me sukses në qershor të 2024-s. Ky studim ka identifikuar mundësitë dhe sfidat me të cilat Lugina e Vjosës përballet për të arritur një zhvillim turistik të qëndrueshëm. Disa nga mundësitë sigurisht që janë zhvillimi ekonomik i banorëve, hapja e vendeve të punës, rritja e interesit për arsimim dhe përmirësimi i infrastrukturës. Ndërkohë që sfidat me të cilat përballet zhvillimi ekonomik i kësaj lugine janë erozioni kulturor, rritja e kostos jetesës për komunitetin dhe mbipopullimi në kushtet e pikut të turizmit në këtë zonë. Bazuar në gjetjet e studimit, janë dhënë disa rekomandime kyçe për të arritur një zhvillim të qëndrueshëm dhe gjithëpërfshirës të turizmit në këtë rajon. Ndër rekomandimet kryesore përfshihen zbatimi i programeve gjithëpërfshirëse të trajnimit gjuhësor, por edhe të turizmit të qëndrueshëm, përmirësimi infrastrukturës, si edhe inkurajimi nismave turistike që promovojnë aktivitetet e kësaj zone.
Me përpjekje të përbashkëta dhe angazhim të vazhdueshëm nga të gjitha grupet e interesit, Lugina e Vjosës mund të shndërohet në një destinacion turistik të veçantë, duke ruajtur integritetin mjedisor dhe kulturor të saj dhe duke kontribuar pozitivisht në jetën e banorëve vendas. Viti i ri mësimor do t'i gjej institucionet arsimore në Libohov me kushte bashkohore. Bashkia është drejt fundit të kësaj infrastrukture, ndërkohë që ka nisur edhe shpëndarja e teksteve shkollore dhe po ecën me ritme të mira. Që prej datës 26 gusht edhe në bashkinë e Libohovës kanë filluar përgatitjet e ambienteve shkollore për vitin e ri mësimor. Në këtë bashki, sipas specialistit të zyrës arsimore Arian Çano, është ndërhyrë në të gjitha shkollat aty ku ka patur problematika në lidhje me infrastrukturën. Ne kemi në territorin tonë tre shkolla nëndëvjeçare, kemi Libohov, Nepravisht, Bulo. Në tre shkollat nëndëvjeçare kemi bërë ndërhyrjet e duhura në infrastrukturë, me remetime, hidraulike, elektrike, ndriçim, lyerje me boj, sistemimet e ambienteve të jashtme, gjithashtu edhe tek gjimnazi 11 Shkurti, po vazhdojmë me punime për t'i kthyer në ambiente komode për vitin e ri shkollor. Gjatë kësaj periude në këtë bashki po vijon edhe shpërndarja e teksteve shkollore. Ka filluar edhe shpërndarja e teksteve mësimore për t'i gjetur të përgatitur javës që vjen që fillon edhe sistemi arsimor. Si pas informacioneve të marra nga zyra vendore arsimore Gjirokastër Libohov, të gjithë nxënësi do të pajisen me libra falas, gjithashtu, godinat dhe ambientet mësimore do të jenë gati në datën në 9 shtator për të mirëpritur të gjithë nxënësit. Kështjella e Argjiros edhe këto ditë të para shtatori po vizitohet nga një numër i lartë turistash. Ky objekt i rëndësishëm i trashëgimisë kulturore në këto 8 mujor është vizituar nga 180,000 turist. Edhe këtë fillim shtatori, Kalaja e Gjirokastrës ngelet një nga monumentet më të frekuentuara si nga vizitorët vendas edhe nga të huajt, të cilët tashmë e kanë bërë pjesë të guidave të tyre. Kështjella e Argjiros e vijon të mirëprezi vizitor nga mbar bota. Tashmë, ky monument është një prej destinacioneve kryesore ku të huajt po shfaqin një interes tepër të lartë për vlerat dhe historinë që ajo mbart. Vi nga Spanja, është hera ime e pa që vizitoj këtë kështjell magjike. Së bashku me familjen time po shikoj nga afër historinë dhe objekte që ka brenda kësaj. Kisha dëgjuar më parë nga miqtë tanë dhe vendosëm ta vizitojmë. And I come with my family and the castle we have a really nice. Është hera ime e parë që po vi në Shqipëri dhe po vizitoj Kalan bashkë me miqtë e mi. Deri tani kemi parë objekte relike që ka brenda saj. Very picturesque. It's very nice. Jam nga Argentina. Tani sapo kemi ardhur dhe po vizitojmë Kalan e Gjirokastrës. Është një vend i mrekullueshëm. Kam kërkuar në Google më parë dhe vendosa që të vi dhe ta shikoj nga afër. Do t'ua sugjeroj edhe miqve të mi. Ky monument historik dhe kulturor është një nga objektet më të vizituara ku prej fillimit të vitit e deri tani kanë qenë rreth 180,000 vizitorë që janë njohur me çdo hapësirë të kësaj kalaje magjike. Zjarret e verës në bashkinë Gjirokastër këtë sezon kanë sjell edhe dëmtime të mëdha kryesisht në pyje dhe kullota. Në bilancin e bërë nga Drejtoria e Emergjencave Civile rezulton se në muajin maj gusht u regjistruan 38 vatra, të cilat dëmtuan 1600 hektar pyje, kullota dhe pisha. Në periudhën maj-gusht janë shënuar 38 raste zjarresh në bashkinë e Gjirokastrës, në një bilanc të bërë nga zyra e emergjencave civile. Pranë bashkisë për dëmet e shkaktuara nga zjarret, na bëjmë dije se vetëm brenda 2 muajve të fundit janë djegur rreth 1600 hektar tokë, pyje, kullota dhe disa pisha. Në maj qershor ka rënë 4 zjarre, është djegur 1 hektar, prafërsisht 1 hektar mbiles më pak. Në Korik ka rënë 11 zjarre dhe në Gusht 18 zjarre. Gjithsej, në këto Korik Gusht janë ndjekur rreth 1600 hektar. Zjarret që ranë në fundin e Korikut, 24-25 Korik, që ato bën dhe dëmin më të madh, janë ndjekur dhe edhe me pemë pishe që ishën në kurorën e gjelbër të qytetit. Do në bi virua, në bi granit,
Ato që janë pemë pishe që edhe janë djegur. Nga për llogaritja e dëmeve, përgjegjësi i emergjencave civile shton se dëmet janë më të mëdha krahasuar me një vit më parë. Dëmi më i madh është që u bë, është në zonën e mbi qytetit të Gjirokastrës, nga Mashkullora deri afër Lazaratit. Krahasim me vitin e kaluar, si numër zjarresh mund të jetë atje, por sipërfaqja e djegur është shumë më e madhe. Gjatë kësaj vere, Gjirokastra ka përjetuar momente tepër të vështira në përballjen me flakët, të cilat të favorizuara nga temperaturat e larta dhe era e fortë janë përhapur me shpejtësi, duke shkaktuar kështu edhe dëme në pyje, kullota e të tjerë. Në qytetin bregdetar të Sarandës, pranë ambienteve të Galerisë së Arteve, është çelur së fundmi ekspozita e piktorit Vasi Kaçi. Kjo ekspozit përmban 40 vepra, ku secila prej tyre përfaqëson një topos të bregdetit të dikurshëm. Galeria e Arteve në Sarandë prej disa ditësh ka çelur ekspozitën Impresion me krijime të piktorit të mirënjohur sarandiot Vasil Kaçi. Piktori Kaçi na tregon se këto krijime të veçanta kanë ardhur si pasojë nostalgjisë, ku ka dashur të përcjellë për ardarsit Sarandën e dikurshme, të realizuar tashmë në piktura që përfaqësojnë më së miri vlerat e këtij qyteti. Fakti është që kjo ekspozit është realizuar tani, ndërsa materiali është i grumbulluar prej kohës. Para 30 vjetëve kam bërë një rrugë nga kanali Çukës deri këtu në Sarandë, bregut, duke fotografuar. Kështu që ky material ishte i domosdoshëm edhe më i sakt për të parë se si ka qenë Saranda më përpara, se tani nuk e shohim dot Sarandën si ka qenë. Drejtori i galerisë Lefter Çeko u shpreh se artisti ka rreth 3 vite që punon për të realizuar këto 40 vepra me në fokus bregun dhe detin. Ndërkohë, të shumtë kanë qenë edhe vizitorët që kanë parë nga afër këto krijime. Vasili ka 3 vjet që punon për këtë ekspozit dhe e kanë konceptuar në atë mënyrë që të jetë simbol për bukuritë e Sarandës. Do të thënë trita e Sarandës, deti, bregu i detit, po që të gjitha punimet janë në mënyrë të kompozuar me ngjyrat në momente të ndryshme të ditës. Dhe vizitori këtu brenda gjen, sidomos ata që kanë jetuar këtu, veten e tyre në këtë bregun e bukur të Sarandës. Kishte shumë vizitor nga më të ndryshëm dhe veçanta e këtij behari dhe po vazhdon akoma, janë vizitorët, është rini nga të gjitha shtetet e botës, që çdo ditë kemi vizitor dhe të gjithë befasohen për këtë krijimtari kaq të suksesshme në këtë ekspozitë. Ekspozita Impresion Saranda do të qëndrojë e hapur për gjatë gjithë javës së parë të këtij muaji, jo vetëm për artdashësit të vendas, por edhe për vizitorët e huaj. Pasojat e verës së nxehtë në Gjirokastër dhe zjarreve kanë prekur rënd kulturat bujqësore në Gjirokastër, duke shkaktuar dëme për fermerët dhe agropunuesit. Përfaqësues të Agjencisë së Bujqësisë theksojnë nevojën për masa urgjente për të mbrojtur sektorin bujqësor, një nga shtyllat kryesore të ekonomisë lokale. Zjarret e kësaj vere dhe temperaturat e larta kanë lënë pasoja të rënda në sektorin bujqësor në Gjirokastër, duke dëmtuar ndjeshëm kulturat bujqësore dhe duke krijuar vështirësi për fermerët dhe agropunuesit e zonës. Përfaqësues të Agjencisë së Bujqësisë bëjnë të ditur se dëmet janë të konsiderueshme, duke përfshirë djegjen e rreth 25 hektar me sipërfaqe të mbjella dhe uljen e rendimenteve, çka pritet të ketë ndikim të drejtë për drejtë në ekonominë e fermerëve dhe zinxhirin e përpunimit të produkteve bujqësore. Zjarret kanë ndikuar negativisht, sepse kanë shkaktuar dëme të drejtë për drejtë në bujqësi, diku kanë djegur disa koshere bletësh, diku kanë dëmtuar pemë frutore ose kultura të mbjella. Rreth 20 hektar vetëm bimarësh, pra kanë qenë dëmet në prodhimin e fermerve. Së dyti, kanë zjarri ka ato pasojat negative që lëmë pas, qoftë për tokën bujqësore, qoftë për temperaturën në ambientin përreth. Ndërsa temperaturat e larta kanë pasur një ndikim masiv, ndikim total në të gjithë territorin, të paktën nëse flasim vetëm për rajonin ton, dhe të gjitha kulturat që kanë qenë në vegetacion e kanë vuajtur këtë, së pari kulturat të tilla si misri, perimet, e kanë vuajtur drejt për drejt, pasi kanë qenë në periudhën
e vegetacionit aktiv, por edhe kulturat e tjera, qoftë edhe drufrutorët e kanë vuajtur këtë temperaturë të lartë. Si pas përfaqësuesve të buqësisë, nevojiten masa të shpejta për të mbështetur fermerët në rikuperimin e humbjeve dhe për të minimizuar efektet e mëtejshme të kushteve ekstreme klimatike. Të marë masa për të përballuar këto sfidat e motit, pasi vit për vit janë priten të tilla temperatura, atëherë gjithë ata që merren me bujqësi duhet të marrin masa së pari për të ekonomizuar ujin, së dyti për të siguruar lagështinë në tokë dhe qoftë edhe me strukturën e kulturave bujqësore, ku mund të parashikohen ndryshime me varietetet, me kultivarët, pra të duke mbjellë kultura ose kultivar që e përballojnë më mirë temperaturën e lartë, po gjithashtu me qarkullimin bujqësor i cili pastaj do të ndikojë në afatin e mbjelljes, duke spostuar afatet e mbjelljes, i shmangen të paktën në temperaturat e larta në kohën e lulëzimit. Buqësia është një ndër sektorët kryesor të ekonomisë në Gjirokastër. Pasojat e zjarreve dhe temperaturat e larta tregojnë nevojën për masa të menjëhershme për të mbrojtur këtë burim jetik për komunitetin dhe zhvillimin ekonomik të zonës. Një ndër atraksionet turistike që po tërhet gjithnjë më shumë vizitor është edhe ujësielësi Alipasht e Pelenës. Pas restaurimit, kjo vepër arkitekturore po rrit fluksin e turistëve në zonën e Pelenës. Ujësielësi i Bënçës, i njohur si ujësielësi Alipasht e Pelenës, ndërtim i shekullit të 19 si vepër hidroteknike, tashmë restauruar, duket se vizitorët nuk janë vetëm të rastësishëm, falet dhe infrastrukturës që kanë lidhur tashmë të Pelenën me Bregdetin. Janë 3 km rrugë që ecin paralel me lumen e Bënçës, i cili derdhet më pas në Vjos, një zonë të jetë e bukur që po tërheq vizitorë të shumë, të cilët preferojnë të shijojnë këtë peizazh, ku në qendër të tij është ujësielësi Alipasht e Pelenës, me një arkitekturë mjaft tërheqëse. Pas festivalit Bilbilat e Labris, është rritur ndjeshëm fluksi vizitorëve. Sot ditë e diel, ditë pushimi, tham të bëjmë këtë rrugë, të dalim në Qeparo, atë kthehemi të bëjmë plazhë Burnes, atë kthehemi në Gjirokastër. Një tur në këtë rrugë të mrekullueshme. Dhe jemi ndalur tek ujësielësi Alipasht e Pelenës. Është një vend fantastik, shumë i bukur, dhe natyra dhe historia takohen të gjitha bëhen bashkë. Dhe infrastruktura është shumë e mirë dhe na ndihmon që ta vizitojmë. Mes legjendave për historinë Alipasht e Pelenës dhe kësaj vepre të shekullit të 19, vizitorët ndajnë mbresat e tyre. Masi u pëlqizua Alipasha, e vlerësoja se ndihmën që i dha nga fshati Bënçës. Dhe erdi, i pyet, por njerëzit nuk dinin atëherë, thotë çfarë, përse keni nevojë? Më në super njerëz se nuk dini përse thonë se ata ishin në ekstrem. Edhe thotë, parto poshtë ato parcelat me se i vadizin, s'kemi ujë, thotë, dhe vendosi pastaj bëri urën. Ujësielësi Pashaj të njohur u restaurua në kuadër të projektit ndërkufitar Turizmi Kulturor dhe Shtigjet Malore. Në bashkëpunim me Bashkinë e Sarandës, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave shfaqi pranë Muzeut të Traditës Sarandiote ekspoziton që ofron mes fotografive galerinë e kostumeve popullore të mbarë trevave shqiptare. Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave prezantoi para mediave projektin novator të Muzeut Arkivor, i cili do të hapë së afërmi dyert për publikun. Në bashkëpunim me Bashkinë e Sarandës, DPA-ja shfaqi pranë Muzeut të Traditës Sarandiote ekspozitën që rrëfen përmes fotografive galerinë e kostumeve popullore të mbar trevave shqiptare. I pranishëm në këtë aktivitet, drejtori i përgjithshëm i arkivave, Ardit Bido, u shpreh në një dalje për mediat se përmes arkivave shëtitse, synohet të përçohen vlerat e trashëgimisë kulturore kombëtare. E përgjithshme arkivave tenton që të sjellë trashëgiminë kulturore të shqiptarëve, veçanërisht në Bregdet gjatë verës, sepse shqiptarët aty janë. Pra, në gjithë pika turistike dhe ekspozita mbi trashëgiminë kulturore, mbi veshjet popullore, të cilat shumë njerëz nuk i njohin, në fakt ka qenë edhe në Durrës, ka qenë edhe në Shëngjin, ka qenë edhe në Kruj që ka masivitet gjatë verës, po edhe në Pogradec, ka qenë edhe në Himar dhe është edhe në Sarandë. Kudo ku ka njerëz të cilët mund të shohin trashëgiminë e vyer të kombit ton, ne shkojmë aty. Nuk presim që ata të vinë te ne për të parë elementet e veçanta të së kaluarës, të cilat janë një frymëzim në fund ditës për të ardhmen.
Në vijim të fjales të ti, Bido shtoi se ekspozita përfshin edhe kostumet populore të komunitetit të arbëreshërve, të Italisë dhe të arvanitasve të Greqisë, për të treguar larmishmërin e traditës sonë. Ekspozita ka të bëjë me kostumet populore të gjitha trevave shqiptare, përfshi edhe arbëreshët e Italisë apo arvanitasin në Greqi, për te i pra trungut kombëtar, për të treguar këtë larmishmërinë e madhe të cilën ne kemi në traditën tonë. Dhe besoj se është shumë interesante, është pritur mjaft mirë në gjithë qytetet ku ka shkuar kjo ekspozitë, sepse njerëzit kuptojnë se si gjyshit e gjyshet e tyre visheshin në përditshmërinë e tyre. Ekspozita rikthim në traditë veshjet popullore të shqiptarëve është shfaqur më herët në Gjirokastër, në Tepelen, në Shkodër, në Korç, në Kruj, në Durrës, në Kallarat, në Tropoj, në Linë dhe në Elbasan. Të nderuar shikues, kemi mbritur në fund të ditarit informativ, dua t'ju rikujtoj edhe njëherë se pas siglës përmbyllëse, do të ndiqni intervistën e plot të rektorit Jaho Hocana që ka dhënë për RTS Gjirokastrën. Shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashk, miru takofshim.